Forca e Sigurisë së Kosovës ka përfunduar me sukses ushtrimin fushor Aro Delta 01 në kuadër të ngritjes së kapaciteteve luftarake të saj. Ushtrimi është realizuar nga kompania e shtabit të regjimentit të 3 të këmbësorisë së forcave toksore. Në njoftimin e FSK-s thuhet: "Qëllimi i ushtrimit ishte testimi i kapaciteteve të togut të rekonicionit dhe togut të mortajave në mbështetje të operacioneve mbrojtëse, si dhe testimi i kapaciteteve të liderëve kyç, FSK-ja po vazhdon të ngrihet. Kapacitetet operacionale duke u bazuar në praktikat dhe përvojat më të mira të vendeve partnere, të cilat ndihmojnë forcën me përvojat e tyre të avancuara."